Ky është episodi i parë i sezonit tretë podcastit Flasim dhe nuk mundet të fillon të ndryshe sezoni i tretë përveçse me sezonin turistik. Dhe sot kam këtu të ftuar dy protagonist në një farë mënyre gjysmë veteran të historisë rënjes dhe pastaj shkëlqimit të turizmit në Shqipëri. Nga njëra anë Altoni, nga anë tjetër Gladiola, dy... E një finjë e tjetër? Pa, pa, tjetër. Okej, okay, isha të tosha dy... Kryetarë të vëndi që vinë nga dy eksperienca krejtë të ndryshme në fushën e turizmit, por që keni përbashkët faktin që të dy keni studiuar jashtë. Gladiola ka pasur edhe një eksperiencë pas studimeve jashtë në Austri. Në Austri, po. Dhe pastaj jeni kthyer dhe keni filluar të ecni duke hyrë det në këmbë deri në momentin kur u hap qielli edhe tani më gjëndemi jo për balë të panjohërës, a do bëhet në herë, a do bëhet në herë këtë vend, apo do ketë në herë, a do ketë në herë turizm ashtu si që meriton në këtë vend, por për balë sfidave të tjera, që janë sfida të një vendi që ka hyrë në një ligë tjetër edhe që të përballet edhe me çfarë sjell ky transformim, që sjell plot të mira pa diskutim, por sjell edhe probleme që duhen adresuar, duhen zgjidhur. Dhe faktikisht një nga këto probleme që është bërë gjithmonë më impret është problemi i cilësisë së kapitalit njerëzor që ka në fushën e turizmit, të trajnimit profesional, të cilësisë profesionale, të aftësive të duhura, të gjitha atyre që kontribuojnë në të gjithë zinxhirin e mikpritjes, duke filluar që nga ata që rinë në recepcion, se shumë kujt mund i duket që çfarë trajnimi i duhet dikujt që rri aty edhe për të përcjell njerëz, dhe duke vazhduar pastaj me të gjithë pa haruar asnjëherë kamarierët që janë edhe ata që si thua janë kartë vizita e çdo hoteli, e çdo restoranti dhe janë kontakti i parë i kujdo që hyn aty dhe ulet për të shijuar ushqimin. Edhe me menaxherët, me gjithë pjesët e tjera të sistemit. Nëse do bëje një pasqyr ose një detush rrëfim nga fillimi sot, çfarë do ndaje si pozitive dhe çfarë do ndaje si problematike në fushën që ti operon me pasion, me vullnet, me këngulje, po edhe me, besoj unë, me durim të jashtëzakonshëm, sepse nuk është e lehtë të funksionosh si duhet në atë sipërmarrje që ti ke ngritur, për vetë faktin që tani ka filluar të ndryshojë, po deri vonë mendësia e atyre që kanë investuar në turizëm ka qenë që i mësojmë vetë njerëzit që kanë nevojë të paguajnë për trajnimin e tyre. Ka ndryshuar. Ka ndryshuar dhe kjo ndihet. Kur studiova hotelier turizëm dhe u ktheva pas shumë viteve, mendova thash, patjetër kam në fushën e gabuar, në kthimin e gabuar, sepse nuk kishte atëherë, ishte viti 2003, mendoja që atë çka kisha mësuar s'do jepja dot mbrapsht. Dhe lash hoteleri turizmin dhe u mora komplet me gjëra tjera, dhe para 10 viteve pastaj hapa akademinë e mikpritjes së turizmit ku ofroi kurse profesionale. Dhe në fillim trajnoja kamarierë banakje recepcionistë. Përse arë para dhe dhjetë, që ndjeve? Se ndjeva që është momenti. Dhe realisht nuk është se kisha kapitalet më dhatë bëjë në gjithë madhe, kisha thjesht dëshirën edhe thash du të bëjë, dhe punoj një punë ekstra dhe ato parat që marrë nga froga ime dhe t'i fusi ke gjerë e bokër. Përse ndjeve është momenti, apo t'i gjoja mojë, po edhe t'i gjoja. Po ndihet, unë vija nga një eksperiencë e ngjashme, dhe, jo e ngjashme, dhe nga një eksperiencë e thua e formuar,
Dhe është dhe pasioni që thua, kur është ai momenti dhe mendoj që ishte dhe nisa. Dhe fillova trajnoja këtu bazat, kamarier, banaki, recepcionist, dhe kuptova që këta njerëz punonin në njerëz që nuk e kishin ide. Po, jo, që janë problemi. Problemi i madh. Dhe kuptova që sa herë që këta bënin ndonjë veprim të tipit dekantimi verës, një diçka tjetër, këta të pamësuarit, a më çash kjo po kjo stuhet. Domethënë, si të thuash, i shtypnin këto dijet që kishin marrë dhe kuptova që isha komplet out, aq më tepër që kush do vinte të më paguante mua të bëj kamarier, kur erdhi koha tani që po luten të ken kamarier. Pra kuptova që edhe nga pikpamja e biznesit isha po dila jashtë tregut. Dhe gjitha një nishë që mendoj që kam goditur, që trajnoj si për Marsit. Edhe trajnoj duke i kritikuar, dhe më thëmë, mitet e mje sociali janë plot me leksione, me rilsa, me nga njëherë troç, nga njëherë me shaka, nga njëherë me fjallë akademike, nga njëherë me fjallë të thjeshta, si e si të kapë vëmëndin e tyre, për të thënë që ju jeni problemi, por dhe zana fila e gjithë shkaj. Qoftë për cilësinë e shërbimit, qoftë për cilësinë e turistit që vjen, qoftë për mangësinë e njerëzve që janë në treg, qoftë për gjithçka që ka lidhje me turizmin. Dhe ju qasa pak rënd, pak ashpër në fillim, me kritika, dhe ashtu vazhdoi akoma, dhe ndodhi që jam 6 vjet tani që trajnoj si për Marsit dhe kryesisht drejtuesit e lartë të hotelerisë turizmit, bare, restorante, hotele, ku na thonë, ok, e mësova tani si është, po hajde ma trajno pak stafin, pra ka krijuar një, është më e qëndrushme si qasje, por në ka krijuar në ka hapur dhe punë të tjera, sepse ai e kupton si duhet ishte, tani dhe më trajnon dhe stafin, që kjo gjëja tjetër të qëndrushme. Dhe ja ku jam tani, akademia është kthyer në fakt në trajnues drejtuesish dhe si për Marsit, ose bi dhe bia si për Marsit, që do marrin për si për bizneset e prindërve. Në një farë kuptimi, të dy ju i keni hyrë një aventurë në fillim me dëshirë të madhe dhe me vendosmërinë për të quar për para, ti një moment e ndaluar, ka thënë lërë se të bëtë kjo punë. Po gjithësësi ti e ke njësë ullur edhe e ke vazhduar ullur, dhe po që Hiltoni e ka njësur në këmpë, dhe ka vazhduar në këmpë duke e krijuar një, si për marit vogël në fillim, Albanian Trip, po, për të shoqëruar turistët në për pika të ndryshme dhe në i farë mënyre për t'i treguar jashtë situatave komplet jo turistike urbane të saj kohë, që për te i kaosit Katrahurës dhe Skandaharit ka një vënd magjishëm. Seriozisht. Mirë po, gjithsesi në atë kohë dhe për shumë kohë, numri atyre që ke pasur mbrapa për t'i nisur në për pikat magjike, ka qenë i vogël apo jo? Ke pas momente që ke thënë, çfarë po bëj unë tani? Hyp këthe, zbrit andej dhe prapë. Gjëja nuk rritet në mënyrë inkurajuese. Them drejtën me përjashtim të periudhës Covidit, jo, nuk ka qenë kështu. Domethënë nga momenti i parë që unë i kam hyrë kësaj aventurës, unë kam filluar në 2008 me të dyja këmbët, kam pas fatin që në 95-ën t'jem i trajnuar nga një program i USAID-it. Unë jam rrit, jam qënë lagje më brava 15 kaqit dhe jam rrit me i farë mase, linë 76, në rrit në vitet 80, fillim vitet 80, ku aty ke lagje jonë, që ku qarkullon të ndonjë turist me kamera e tjere, tjere, ne kemi qënë ato fëmijët trushplar nga një anë të komunizmit edhe i shikonim i farë dyshimi, donim gjithmonë të gjuanim për një spion, që t'i thonim gjagjit të famshëm të lagjes që shive se kemi bërë një heroizëm, ka një ranë, ka na tjetër, sidomos mas 85-ës, jemi po ata fëmijë urban që filluam të ndrojmë për një Shqipëri moderne dhe ku këta turistët nuk janë më UFO, po janë një pjesë e jona, edhe absolutisht që atyre me talent zero në shkenca eksakte, po me shumë interes në gjuhë huaja, histori, letërsi etj. Un fillova të ndërtoj me një farmase një ëndër që unë një ditë do isha ke ky sektor. Edhe më shumë e shikoja si mundësi për të udhëtu dhe për të bërë pjesë e botës, se sa si një biznes. Në basë kësaj eksperiencës 94-95 me USAID-in, pata një farë momenti, biles 96-ën kam pas eksperiencën time të parë me një kompani holandeze që kishte interes në Shqiprin destinacion turistik të atyre viteve, pas ta erdhë 97-rat, 99-rat, edhe unë 2000-shin bajta në Zvicër, me thënë drejtën gjëja parë që kuptova në Zvicër është që këtë dielin që ndriçon po që nuk shkëlqen dhe nuk t'i vret syt, unë nuk e du këtë të Zvicrës me shumë dashni dhe me respekt për të.
Edhe fillova që në atë moment, momentin e parë fillova shumë pëndrit sa pak, pëndrej haj djel. Exakt, në thëmë drejtën, do me thënë me shumë dashni dhe respekt për djetën. Me ato syzet e djelit që në shtator, kur unë shkova për ertë parë, mu deshti lija në shpi, sepse djelin nuk shërbenin më. E unë thashë që gjok, tu është fantastike, kjo është një mundësi shumë e mirë, unë do mësoj, po unë shpinë e kam në Tiranë, në Shqipëri, edhe do kthehem atje, qartazi unë s'kisha asnjë të ardhme në banka, apo në menaxhim etj, po unë isha një rrëfimtar i pasionum. Edhe e fillova ta ndërtoj këtë idenë për të ngritur një agjenci turistike, u ktheva në Shqipëri, pata një eksperiencë shumë të mirë me një kompani amerikane në atë vit, 2006-ën, mësova shumë aty, bëra me i farmase ushtrin, ishte stil shumë new-yorkez pune, edhe i hyra kësaj ëndrës së famshme, u hodha, nuk ishte në një investim i madh, ashtu si puna Gladi, domethënë investimi vërtet isha unë. Edhe nga 2008-a them drejtën, më kujtohet shumë mirë rasti i parë, një tre amerikan, klientët e parë, 500 dollarët e para të fituara që dukeshin sikur wow, domethënë arritje fantastike. Edhe nga ai moment e mbrapa e kam parë interesin për Shqipërinë, le të themi diku në pezull deri nga fundi i viteve 2000 dhe mbas 2010-s e kam parë që të vitritet. Un kam pas dhe fatin që të punoj dhe të militoj ke ky sektori mikpritjes, duke punuar si fixer ose stringer për gazetarët huaj. Në vitet 90 kishte plot lajme të këqija, pra ishin lajme të mira për mediat kryesisht perëndimore europiane, edhe un punoja me këtë. 98-ën kujtohet gazetarët e parë që më kanë thënë, "Wow, ju keni gjithë këto bunkera. E diçit këto një do bëhen një atraksion turistik për Shqipërinë." Ishte vështirë për mua që ta kuptoja, mu desh disa herë, dhe të kuptoja çfarë intrigon një vizitor perëndimor ke trashëgimia otomane, bizantine, ilire, romake, greke etj etj, po çfarë intrigon gjithashtu ke kjo trashëgimia e luftës ftohtë. Edhe ishte punë lehtë, them drejtën, sepse u bashku me pasionin edhe unë e kam parë që të rritet vit për vit. Çfarë mund dëshmoj unë është interesi i këtyre mediave që unë i kam parë të interesuara për Shqipërinë e historive të errta, për Shqipërinë e historive të trafikut etj etj. Diku nga mesi i karrierës time gazetarët vinin edhe ishin jashtëzakonisht interesum të obseduar me histori burneshash ose gjakmarrje dhe kam dëshmuar se si këto 7 vitet e fundit ka ardhur duke u rrit interesi për Shqipërinë destinacion turistik dhe këtë vit paradoksalisht unë jam duke punu në mënyrë konstante me Shqipërinë destinacion udhtim luksi. Se prisja kur, nuk e mendoja kur që mund kishte kështu. Ata klientë. Patjetër që është e vështirë, patjetër që nuk është e lehtë etj etj, po shumë mirë që është kështu, përndryshe të gjithë doja dilnin që ta bënin, kjo patjetër është punë me sfida. Po me shumë kënaqësi. Ndërkohë që besoj nga pozicioni yt edhe i agjencisë tënde, ti je një i duhur për të thënë nëse unë jam i sakt apo jam thjesht më optimist se ç'duhet kur themi që Shqipëria nuk e ka sezonin aq sa duket, po e ka shumë të gjatë. Dhe gjëja tjetër është që zgjatja e sezonit vjen nga malet, nuk vjen nga deti, që është fillimi kuptim plot i një shenje ose i një historie ku kush do të jetë më i shpejti për të kuptuar se investimi në male është investimi i duhur, do fitoj më shumë. Unë i kam njohur të gjithë qoshet e Shqipërisë për shkak të detyrës, kam bërë, nuk e di, sa kilometra nëpër Shqipëri, qysh kur jam zgjedhur në krye të opozitës së asaj kohe. Dhe e kam zbuluar magjinë e Shqipërisë padukshme nga pjesët e njohura për gjithë. Në një kohë të mëparshme dhe thosha dita kur malet dhe Shqipëria e padukshme, ajo që është më thellë në territor se sa plazhe dhe këto pikat e njohura, do të hapet për botën, ai do të jetë momenti kur Shqipëria do të fitojë një aset ekonomik të jashtëzakonshëm dhe miniera e më pasur e
turizmit shqiptar nuk është në plazh, është në përmarje. Kështu kam besuar. Shumë dhe sot, dhe sot shenjat janë shumë të qarta, sipas meje. Absolutisht. Tani sa është sezoni turistik në Shqipëri për ty? Sezoni turistik i verës është një risi për Shqipërinë. Për atë që unë mund të dëshmoj, unë jam 18 vjet në këtë sektor, kam kolegë që janë këtu 30 vjet, ka dhe tjerë që janë 50 vjet, që kanë punuar me alp turistin nga 72 që e tjerë e tjerë, dhe janë absolutisht, mendoj unë që nuk e egzageroj, që nëse pohoj që sezoni klasik i Shqipërisë destinacion ultimi ka qenë pranvera dhe vjeshta, për para se plajit bëje i famshëm, kush vudëcon? Për të huajt, gjithmonë. Nëse po, tani flasim për sasira, sepse për shembull, këtë vit numrat janë shumë më të mëdha se vjet. Por duke qenë se nga një anë u turr gjithë dynjaja e shezlloneve dhe e plazheve, të vinte shezllone, të shtronte shezllone pafundësisht të shkondrën për plajë që dire nuk ishin të përdorur, të vinte edhe atje shezlone dhe qadra. Dhe ndërko, dynjaja e shërbimit të hapte bare, restorante, masa që shkoj në zonë e plajit, u fragmentua. Ndërko që, pjesa dërmuse e ati volumi, u shpërndan kudo. Tirana është bërë një bazë turistike shumë e fuqishme. E pa imagjinueshme deri para 20 vjetësh në Tiranë ngushtë ikinin gjithë dhe s'kishte këmbë njeriu. Por zonat e thella, malet janë plot. Ti je dëshmitar i kësaj. Absolutisht, jam dëshmitar i kësaj që neve, domethënë, për fat keq edhe një herë edhe mediave i kushton mbase më pak energji dhe më pak para që të shkojnë edhe të kërkojnë çfarë ndodh realisht. Çfarë shohun që na mungon ne është diskutim teknicienësh. Shumë shpesh kemi këto gjithologët, me thënë drejtën, që marrin përsipër temat që jo patjetër. Po, mos të, dakor. Ka thënë dikur një njeri mençor i BBC-s, lajm nuk është kur kafshon qeni njeriu, është kur kafshon njeriu qeni. Domethënë lajm dhe sensacion bëhet më kollaj duke fol keq dhe duke tregu, duke shkëput një gjë që mund të jetë edhe fallco, duke thënë jaku janë bosh. Ndërkohë që e vërteta është aty parasysh, domethënë dy dita që raporti i Tiranës të arritë bëj 245 fluturime, në kuptimin përpunoi 245 avion. Dhe erdhi momenti i shpërtimit. Dhe vetvetiu ndroi pozicionin e Shqipërisë, ky është fakti. Tani unë nuk duhet të flas për këtë se kjo është e qartë, po ajo që më intereson mua dhe besoj i intereson atyre që dëgjojnë është pjesa what's next. Sepse, okay, po vi njerëz shumë, por ne duhet të kemi parasysh ca gjëra që duhet i marrim masat sot. Po vaj. Apo jo. Tani unë disa gjëra i kam mësuar. Çfarë mund mësoj në ty? Ka një formulë që me siguri dhe këtë dini, nuk është se po mësoj një retention rate, domethënë ajo sa jemi të aftë të mbajmë njerëz, pra sa rikthehen ata. E masim në shkallë të vogël brenda një bari, restoranti, hoteli, po e masim edhe në shkallë të madhe. Sa kthehen nga ata dhe sa është shpenzimi për kokë. Edhe këtë e masim në hoteleri, spend per head. Dhe do doja që fokusin ta kishim jo tek sasia e njerëzve që hyjnë, po sa tek cilësia e njerëzve që hyjnë. Që të vijë klienti tjetër, që këta e presin, duhet investojnë më shumë tek njerëzit që janë aty brenda, që i presin, që i e, se sa tek gipsi ka ndryshuar kjo mundësi, ka ndryshuar, jo komplet, por ka ndryshuar. E para, e dyta që të vinë ata që flasin, duhet pa tjetër të ndryshoj edhe mënyra se si ne organizohemi në nivelin e qeverisës vendore dhe në nivelin e agjensive tona, sepse tani, okej, u krijuar një volum i madh,
u kryua dhe priqëmëria dhe u bura të gjithë me shezlone, po në fund të ditës, ata të tjerët, ata të shezlonet, të shezlonet këtë vitë. Këtë viti nuk ishim da i shtrejnët. Këtë vit e patën e bërë me sukses krye në misionit të tyre të ardhjës majtë fundës të gjithë popullit, kështu që vitin tjetër ne do të ndryshojmë sistemin dhe nuk do lejmë shezlone përveç se për ata që kanë hotele. Dhe jo vetëm përveç se ata që kanë hotele, nuk mund të jepet më leje plazhesh për të ardhë një individ ose një person juridik, a fizik, a ku diun se çfarë, edhe për të thënë dua këtë plazhin këtu, do vë një beach bar, edhe do vësh shezlone, jo. Mund të vësh një beach bar, po s'ke për të vësh shezlone. Mund të kesh një restoran, po nuk ke për të vësh shezlone. Plazhi duhet shijuar në mënyrën më të mirë të mundshme dhe shijimi i plazhit mes atyre krevatëve të ngjitur me njëri tjetrin është i lajm shumë i mirë. E treta, ti nuk mund të vësh, nuk mund të kesh një hotel me 40 doma, edhe të vësh 200 shezlone, edhe të marrësh popull aty dhe ti detyrohesh të paguajë, jo. Ti do vësh shezlone për aq sa kapacitetin. Sa ke kapacitetin, natyrisht, do më thonë, jo një për dhomë, se nuk do shkoj një qift të shtrijet në një shezlon përveç atyre që janë flakërisht të dashurue, dhe do lësh distanca tjera nga shezlon një shezlon. Tjetra, ti nuk mund t'i qosh shezlon dhe i ke bregu ujit. Që njerëzit, kur duan të kalojnë në breg, ta kenë të pamundur, ose t'i bje me not, ose të dalin nga rruga dhe të mallkojnë veten që erdhën plazh. Dhe kështu do krijojmë një fash atë që kemi thënë të hapësirës publike, dhe ta krijojmë në vijën e ujit hapësirën publike, ti do të rijesh mbrapa dhe kaq. Dhe tjetra pastaj të duhet dhe do ta fillojmë me bashkitë që bashkitë të marrin hapësira dhe të vendosin bashkitë çadra, dhe aty ku është arsyeshme dhe shezlone, por me një çmim tavan të detyruar që të jetë çmim për njerëzit që vinë. Kishte që këtë vit në disa vende. E filluam. Edhe ishte papagesë mos ka bërë. E filluam në filluar prej disa vitesh këtë vit e filluam ta shtym më para që të fillojmë bashkitë ta administrojmë. Lezhë është një model. Është polica i që është kryetari bashkisë Lezhës, e them me shaka, po shaka e gjysmë të vërtetës. Model në shumë pikë. Është model pasërtie, është model rregulli, është model menaxhimi, dhe është shumë e rëndësishme që edhe dy pensionistë të kenë mundësi të shkojnë në Velipoj, apo të shkojnë në Shëngjin, apo të shkojnë në Vlorë, apo të shkojnë ku diun, janë dhe nga qyteti aty, dhe ku kanë qenë në moshën e re, kam pas plazhin komplet të tyre, në përvërsisht se s'kishte shezlone atëherë, ke mundësi të shkojnë edhe të rrinë me një çmim shumë të arsyeshëm. Të ketë mundësi njerëzit të vijnë me çadrat e tyre dhe ata të paguajnë një shumë minimale, sepse duhet për të pastruar ajo shumë, pra duhet çliruar komplet kjo mushkëri, po themi, e detit edhe e rërës nga gjithë këto insekte që e sulmuan rënd këtë vit. Dhe të gjitha këto bashk, plus dhe të tjera, do sjellin atë rritjen cilësore. Që natyrisht, pastaj, do bëhet shumë më domethënëse kur këto investimet e mëdha që janë rrugës të shqiptarëve, të amerikanëve, të arabëve, të europianëve të fillojnë të hapin dyert për të dhënë shërbimin e nivelit më të lartë. Të gjitha nivelet e popullsisë ose të popullsive duhet të kenë atë kursin e tyre, por nuk mund të shkohet në ekstrem as në njërën as në tjetër. Pra nuk është se ne mund të mbyllim derën turistëve që janë që vinë me çantë në krah, sepse ata janë të domosdoshëm. Ata klientët e etardhmes? Por ama duhet të kombinojmë shumë gjëra. Kombinojmë shumë gjëra. Kemi një avantazh shumë mirë konkurues që është pikërisht jemi një hoteleri e re.
me struktura fantastike të reja. Nëse do ishim një vend që ka vite që bën hoteleri që shpikrotën, si thua, ndërkohë që ne gjithçka po bëjmë nga fillimi, domethënë strukturat e mira janë, është thjesht mundësia ti përshtatje strukturës dhe s'kemi nevojë të shpikim rrotën, ka plot modele të mira për të marrë domethënë. Që vinë ata turistët, që vinë ata turistët që the, duhet që ajo që ne bëm këtë vit të konsolidohet vitin tjetër shumë më tepër me gjithë përpunimin e ujrave të ndotura, të ujrave jo larse, siç quhen ndryshe. Ndërkohë që ajo që mbetet në rendin e vitës është edukimi profesional, se është gjithë kjo ushtri e madhe që duhet të jetë aty. Absolutisht. Ai lloj turisti nuk e pranon dot që shohë një kamarier që nuk është i busqeshur mjaftueshëm. E pa një herë të nesër iku. Një skandinav që shef një kamarier që bën 4 turne rresht, vjen edhe tankohet në radhë parë te pronari i agjencisë apo i hotelit, te guida, te udhëfyesi dhe pastaj në fund fare në TripAdvisor edhe në Google, që janë aty mekanizmi ku realisht si themi të fik derën. Po kur i thua pse i mbani ashtorarit, ata thonë nuk ka njerëz. I mbajmë ashtorarit se nuk ka njerëz. Po patjetër. Dhe nuk ka njerëz, njerëz ka. Jo, prit, se tani edhe kjo nuk ka njerëz. Ka dhe profesionistë që fjalë. Nuk ka njerëz, unë jam afiluar të marrë çik frym më lirshëm se kisha këtu, sepse tani kanë kuptuar që kur s'ka njerëz, ti duhet ngresh rrogën. Nuk ke ku shkon, do ngresh rrogën. Po, do ndash më shumë. Dhe eksakt, dhe do t'aj konsiderosh ata njerëz që punojnë për ty, gjën më të çmuar që ke. Hoteleria për mendimin tim është një industri që krijon krijuese dhe njerëzit që punojnë në industri krijuese nuk motivohen vetëm nga paga. Jo, po ajo si fillim. Domethënë, për herë të parë këtë vit un kam dëgjuar nga tani i ke gjithë ditën në kontakt nga disa që kanë marë njerëz që janë kthyer nga Greqia për herë të parë. Dhe ndërkohë që më thonë që kemi shumë interesim nga ata që janë në Greqi për të kuptuar tamam ore të më kthehemi, po tash është reale kjo? Po në vërtet se që tani nuk ka më asnjë krahasim, përkundrazi, që të shkosh punosh kamarier në Greqi me të punosh kamarier në Shqipëri është komplet e njëjta gjë me disa benefite për atë që rrin në Shqipëri. Kjo është e sigurt. Një barman i trajnuar e certifikuar del nga kursi direkt me 150.000 lekë të reja, sigurisht rrok. Minimumi 150. Ka drejtues hotelesh që bën, më thënë, nga middle management kalojnë në menaxhimin e lartë, që nuk punojnë pa 200.000 lekë të reja si junior. Dhe këto janë paga absolutisht të krahasueshme me Po shefat e kuzhinës. A lër, ata janë drejtuesit e hotelit, po ta shikosh në hierarkinë, 3 gjysmë, 4. 3 gjysmë është minimumi. Fillon, ashtu është. Madje aty e kanë tepruar bile se ka lëm pak buxhet për shtresat e tjera. Tani më fal, ku tani diskutohet që shefat e kuzhinës janë me nam Greqi, mund marrin, po ata ja, ata janë. Që janë tek via mesit, po jo këtu edhe prit. Dhe mos haro bakshishet. Po absolutisht. Të ardhurat janë rritur, nuk diskutohet, po mendoj që hoteleria nuk janë vetëm thjesht të ardhurat. Punosh në hoteleri është ti krijon një shërbim, krijon një qasje, një ndjesi. Duhet të jesh i motivuar, i qeshur, ta pëlqesh atë gjën që bën si përmarsy, ta duash si përmarsin tënd. Do të thënë, duhet të jetë pjesa e motivimit që jemi në industri që duhet shijuar, jo thjesht punojmë jashtë orarit edhe të marrim në lekë. Ne them këtë që nga ripamja e asaj do të jetë në vitet që vijnë, edhe ato 2-3 vjetën nuk e kam thjesht një destinacion dëshire apo një ëndër që shoh me sy hapur, e kam bazuar në shumë gjëra që i shoh në kuzhinën e qeverisje, do të them që kemi sot një komunitet arkitektësh të huaj që është një komunitet që ka brenda ajkën e arkitektëve botës. Dhe ose nga ajka e arkitektëve bota ka, nuk ka, kemi 70 që janë angazhuar, janë 5-6 nga japonezët më të mirë që merren me projekte dhe të gjithë janë të angazhuar në hoteleri, turizëm, për të bërë bujtina, hotele, top, në vipame arkitektonike. Dhe pastaj kuptohet edhe në qytete, por kryesisht Durrës, Tiranë, Vlorë dhe Sarandë. Pra, dhe
në momentin kur gjithë këto godina do të bëhet, do të jetësohen, do të kenë hotele, do të kenë resorte etj etj, aty do të momenti një ngritje shumë cilësore. Pa llogarit këto investime të mëdha të brendeve. Të jo të marinës Durrësit, të marinës Vlorës apo të Sazanit e kështu me radhë. Kështu që në këtë pikë pamje, por përsëri kur shoh çfarë projeksionesh ka në aspektin e investimeve, them sa vjetra mira, qindra mira, vende pune hapen dhe do të duhen njerëz. Do duhen njerëz. Absolutisht. Unë si erdhi. Dhe nuk e diskutoj fare që ky do të jetë një motor që do të një pjesë madhe të kuaj fuqisë të motorit do të jenë shqiptarë që do kthehen. Absolutisht, ka një kështu një potencial të jashtëzakonshëm këtë diaspora. Se nuk është vetëm pjesa atyre që punojnë në hotel, është pjesa e gjithë atyre që prodhojnë jashtë, e atyre që tregtojnë atje. Asnjë sektor si turizmi, kam dyshimet e mia që ka një sektor si turizmi që shpërndan të ardhurat në mënyrë kaq kapilare sa turizmi. Neve çojmë para në buq, në barinj, në shofera, kush e di sa familje, se ne i flasim shumë pak këto dhe përfitojmë nga rasti që flas. Jo, i flasim shumë pak, fol sa dush, sepse unë çmendem kur janë ca që shkruajnë, komentojnë, po çna duhen ne turistët, ne s'kem buk. Po çna duhen, po çna duhen ne avionat, po çna duhen ne aeroporte, po jo mëse se turizmi konsiderohet eksport. Do me thënë ti nuk e merr mallin ta çosh jashtë, po merr konsumatorin e sjell këtu. Dhe gjithë, e merë nga jashtë konsumatorin si dhe tu, dhe gjithë zinxhiri. Po qam rregullia që ti të fitosh jetën me sektorin e qefit. Ti t'jesh i me kokë këmbë në për 9 muaj dhe me pak shpresë për 12 muaj së shpeti, edhe do përpiqesha, do përfitoja nga rasti që t'ju kërkoja loboni për turizmin e dimrit, ne na duhet pista skish. E di që kemi ngrofjen globale dhe di që kemi problem me furnizimin e borës, nuk kemi garanci, por në qofë se ne arrim të kapim 3 mujorin e dimrit, në rrasë se ne do kemi vërtet. Një pist apo dy skisht dhe di që duhet me u kujdes edhe në është qasin. Është vërtet, ngrofjen globale është shumë vërtet, por ti ke qënë Zvicër. Po, Austri. Ka qënë Austri. Rezorët e skive janë full edhe në verë. Edhe në vjeshtë, edhe në pranverë, do më nuk është gjë thjeshtë skit. Skinore. Jo, nuk është bora, janë shumë gjëra tjera. Pista skish kthehet në ski, në pist VTT. Dhe së shpejti, gjithmonë them me ndihmën e Zotit, se s'merret vesh se çfarë ndodh të nesmen në këtë jetë, edhe në këtë punë, sepse ti bën një plan, një projekt e tjerë, të delë një gjë tjetër, ose aji që po punon, ose tjerë, po së shpejti do fillojmë rezortin e parë të skive në zonën e Korçës. Është një projekt fantastik, është një grup investitorësh shumë serioz nga Austria. Arkitektët janë austriak, janë autorët e rezorteve më të famshme të Austrisë dhe Zvicrës, edhe të hyjë ajo. Por kjo pjesë ose sektori i qefit thua po ti je në një zonë malore. Okej. Okay. Aty në atë zonë, dikur në kohën e bujqësisë dhe blektorisë kooperativizuar, kishte blektori, kishte prodhim bujqësor, okay, jetoj me blektori. Qa bëndin? Ske asnjë tjetër alternativë për zëtëshu, po hike për këtu, se unë s'kam që për këtu. Kurse me turizmi, me agroturizmin, ti nuk ka nevojtë lush fare për e ty. Ti ndërton atë gjën në atë formë që duhet dhe ty ti e sjell botën aty të vjen ai nuk ke ti nuk do të heqësh ti hall tush ore un dy dele kam do nxjerr qumshi po kët qumshi do marr me makinë po deri poshtë rruga me kthesa do 2 orë deri atje por ku do shes qumshi jo gjithë ato rrugë me kthesa do bëjnë ata që do vinë këty bile të bëjnë me qef absolutisht e tani si del llogaria ti ikësh në jashtëtet dhe të punosh për tjerë, e të marrësh një rrogë në fund në një kohë që të gjithë jashtë kanë problemin që nuk del më llogaria, shtrenjtim, andaj nuk i del më italianëve të moshës 35 vjet që janë aty me prindërë me tjera dhe varen nga prindit, dhe i dalë shqiptarëve 25-35 vjet që shkojnë, punojnë, sakatohen, edhe në fund fare nuk ngelet më, nuk ka ikë koha kur ti
Punoje jashtë, koha kur keni qenë ju ose kur kam qenë unë, punoje jashtë edhe kurse për vete, kurse edhe për të shëndet shtëpisë. Ku kam fund ditës do fillosh prapë nga e parë. Në kohë që këtu ti ato kursime i vë atje, ke shtëpia babës, ke shtëpia gjyshit, te një shtëpi e dikujt që e ti shkon jashtë, po ti shkon turist kësaj radhe, e ti shkon për të bërë një kurs, e ti shkon për të vizituar një muze, për të parë një koncert. Me qindra raste personalisht mund se jam po ju, dëshmitar për të tjerë. Po flas më shumë se sa herët e tjera se kam shumë pasion këtë temë dhe ju jeni dy persona që jeni komplet brenda dhe nuk thotë dot njëri që as jeni patronazhist, as jeni të bler, as jeni çilur as gjë dhe njihni të punë dhe keni filluar në kohën kur smeri jemi turizëm këtu, dakor? Po ne ideal të. E çon ta ka bërë një hotel atje dhe po mundi tjetër atje. I them tha, i kam tha motrën dhe vllajën jashtë. I shkoj atje. I ndihmoj unë tha nga thefi, tha, e kupton ti këtë? Ata janë punëtor. Punojnë gjithë ditën. Jetojnë me punë, tha, nuk janë pa punë. Tha. I ndihmoj unë nga thefi, po hajde i mëllë. Hajde, nga vjen zorë. Po çfarë? Po jo se na duket sikur dështon. Po çfarë dështove për hajde? Kështu na kanë thënë atë, u çmendi që u ktheva, nuk e di atë kanë thënë ty, po mua kur ktheva në Austri, u çmendi. Ora ta ndihmoj unë me thefim ata, ju çoj unë lek. Me 10 raste të tilla, jo më lart se di isha në tragjas me një youtuber shumë të rëndësishëm nga Brazili, edhe në një familje blektorësh, ku unë shkoj shpesh, ku kam çu Financial Timesin, The Guardian, etj. Arte TV, edhe të cilët po punojnë aq fort me ambicien për t'i dhënë arsye djalit të tyre që nga Greqia lëvizin Gjermani për para 4 apo 5 vjetësh duke u përpjek me gjetë një Eldorado edhe të cilën qartë azi nuk e gjenë dot, këta vazhdojnë t'i dërgojnë financa, këta janë blektor, kanë fillu një aktivitet të vockël, mikpritje, një 6 kasole, spektakolare, etj. Edhe ëndra e atyre, edhe dëshira pse ka punojnë kaq fort është për t'i dhënë arsye djalit vet që të mbledhin mendjen edhe të kthehet, edhe të shkojnë në Gjermani si turist, edhe të shkojnë në Gjermani për të parë ndeshje etj. Çfarë sektori tjetër si turizmi kthen jo vetëm para, po kthen dinjitet. Po ja ku jemi ne që përpara 20 vjetësh nuk e kishim kaq të lehtë edhe kaq krenari të thoshim që jemi shqiptar. Ja ku jemi ne që shkojmë në Londër sot edhe themi jemi shqiptar apo në Itali. Edhe sot thush jam shqiptar, është cool. Edhe turizmi ka bashkë me politikën e jashtme, bashkë me mediat e tjerë, ka sensin që je trendi, jo. Është trend. Jo, është cool. Kërkoj ndjes, është i lezetshëm. Kërkoj ndjes për termin anglisht. Okej. Është trendi, a kupton? Ti je shqiptar sot. Shqipëria është në mod, është in në rrethe gocash dhe çunash në rrethe trendi në Londër, në Berlin, në Paris, në jam i sigurt që ju jeni dëshmitar i kësaj gjithashtu. Unë kur kam qenë student në Zvicër, unë e thosha, po unë se kisha avantazh, një spanjoll ose një italian e kishte më të lehtë jetën duke thënë që jam spanjoll apo italian. Me gjithë modestinë, po nuk më rezultonte që as dinin më shumë se mua, as ishin më të zotët, as ishin më të bukur. Edhe ne kishim këtë, sot, kur ti thu në Gjenevë, ku unë shkoj shpesh, që unë jam shqiptar, unë e shof, që është, wow. Për hirtë vërtetës e kemi bujën edhe e kemi respektin edhe më të madhë në jërë, se sa që është në fakt rëndësia dhe pozicionin i vëndi, se evi vëndi vogur, nuk kemi një rëndësi strategjike e të atil që të na... Absolutisht, jo. Por, këto, kjo është një kombinim faktorësh, ku atere, kur thoshe, jam shqiptar, ishe pa flamur, s'të njifte njëri flamurin dhe ata i ta njifshin, të oshin të kytë. Ose je trafikant, sot, ose je gangster, ose je... Sot ke flamur, ke një vënd që quatë Shqipëri, Albania, o... Po, edhe unë jam dëshmitar i kësaj, edhe gjithmonë se flasim shumë për parat, për shezlongjet, për numrat e tjere tjere, po ajde të flasim dhe për dignitetin që i ka dhënë ky sektor, me kaq shumë punë gjithë bashkë, mendoj sektor publik, sektor privat, të gjithë bashkë kemi punuar fort që të ndryshojmë këtë imazhin, por ky nuk është diçka që blihet me para. Ky është ai që i nxin jetën atyre diasporës tonë atje apo i ndrit ballin. Olton, ti e ke lidhur punën tënde me patjetër gjithë në turizëm, po ti e ke lidhur punën tënde me të huaj
që nga një kohë X dhe sot qon gazetarët në për pika. Po më thuj më, kur dilte një artikull që të fliste mirë për Shqipërinë deri para ca vitesh? Mor nuk ishte, nuk dilte një artikull që thoshte ore foli mirë ky, edhe nuk i futi në fund një kohë me zift që edhe ato dy gjërat bukura që that mos i hute, nuk kishte. E kam koleksionin e artikujve ku un kam punu dhe po të them para 12 vjetësh National Geographic dhe kur erdhi të fliste për destinacionin Shqipëri, fotografit dolën bardhëzi. E kishin të vështirë redaktorët që të nxjerrin një Shqipëri me dritë, me lule, me histori, me kulturë, me kulinari, e kishin të vështirë, e donin bardhëzi. Mua më ka bërë një gazetar britanik, unë isha në Bashkinë e Tiranës, akoma, do të qënë 2019, një qëka e tjilë, edhe më erdi, po nga një kanal lirënësishëm. Edhe më thot, ama do të ne du të bëjmë intervjisën në rrugë, po nuk dalë unë rrugë i të bëjmë intervjisën, e se kam të merë, shi dalë unë rrugë me ty me kamera, unë bëjmë intervjisën të ledhe. Jo do dalësh, do dalësh, lukë, ta shkëmi më dhe të Britani, kanali më dhe tjere tjere, dhe këmë flisë të mund me superativa për punën për tjera. Edhe dollëm, vajta dolla pra dhe herë, parë dhe fundit. E bëm intervjisën, kur shofëm programin, një të merë. Kështë nëzirë mua aty dhe të është mbas të e njyrave, është varfria, është kjo një të plera, të të ndajte. Edhe e mora në telefon, i thash po mi më, për është puna jote të bësh qatë dush. Po më the dil në rrugë sepse dua të bëj diçka të bukur, sepse realisht jam impresionuar nga Tirana e tjetë. Si ka më si? Qënë ta? Ta në dash besoj edhe në dash më besoj edhe më ambjën tur pra që ka ndodhur, por dhe editorët e mi ta më thanë për variantë që paraqita është shumë e bukur për të qenë vërtet, kjo nuk na e pranon telespektatori. Se telespektatorin e kemi mësuar që kur flasim për shqiptarët i hedhim ushqim qeni. Tani unë mund vazhdojmë pa fund, unë mund vazhdojmë pa fund me ju, po ka një limit kohor dhe ju falenderoj shumë realisht, me shumë respekt, me shumë mirënjohje për atë që bëni edhe me bindjen që më e mira është e gjitha përpara ju e shifni vetë çdo vit. Këta ishin Eltoni dhe Gladiola, dy shëmbuj që flasin vetë, dy protagonist të rritjes turizmi shqiptar dhe dy vëzhgus të pagabushëm të gjitha të mirave po dhe të problemeve të turizmi shqiptar dhe një biset me tablen më shumë se sa mira komente apo opinionet atyre që kërkojnë like edhe me pasojën që ta bëjnë Shqipërinë të papërqyeshme. Shumë faleminderit.